Mirëmëngjesi Edita, nga Gjilani, mirëmëngjesi gjithve. Sot mysafir në programin e mëngjesit kemi drejtorin Ramiz Ramadanin, drejtori bujqësisë të Gjilan, dhe do të flasim për aktivitetin fushor që sot do të jetë në fshatin Gumisht, ku në bashkëpunim Komuna e Gjilanit me ambasadën hungareze dhe USAID-in do të bëjnë prezantimin e teknologjisë së re për mbjelljen e fidaneve, respektivisht sot bëhet për vishnjët. Për më shumë, besoj që drejtori do të na informon. Përshëndetje për të gjithë shikuesit e Radio Televizionit Kosovës, ashtu siç e deklaruat edhe ju, sot do kemi një demonstrim fushor, një demonstrim praktik në kodrin e dillit, është kompleks i plantacionit në fshatin Gumisht, ku do të 5 kompani hungareze do të demonstrojnë teknologji të arritura të fundit në kultivimin e vishnjës. Ky projekt realizohet me ndihmën e USAID-it amerikan në bashkëpunim me ambasadën hungareze dhe partnerin strategjik Kalabria. Siç e dini, në komunën e Gjilanit këtë vit jemi duke i kultivu 50 hektar me vishnje, ndërsa në region 100 hektar, synojmë që në të ardhmen ky kultivim ose kjo rritje të shtrihet deri në 1000 hektar, prandaj nga tash kemi bo përpjekje që vërtet ato teknologjitë edhe të mbjelljes, edhe të përzgjedhjes kultivarëve, po edhe teknologji tjera të masave agro dhe po më teknike të nisim me kohë. Drejtor, para se tym në intervistë tregove për shumë projekte të drejtorisë së bujqësisë, shtrimi i rrugëve, tarave, subvencionime në teknologji bujqësore, tash në fazën e mbjelljeve. Sa është buxheti drejtorisë bujqësisë në Gjilan dhe a keni mbështetje edhe prej donatorëve? Komuna e Gjilanit sektorin e bujqësisë është me prioritet jashtëzakonisht lartë dhe e konsiderojmë se është një nga sektor që mund të merr fuqi punëtore të thithë jashtëzakonisht shumë. Prandaj me shumë prioritet e kemi pa sektorin e prontarisë dhe të perikulturës, nga se edhe aty mundësia për shfrytëzimin maksimal është. Buxheti komunal është mbi 500.000 euro, mirë po gjatë gjithë kohës kemi bën përpjekje me ndërtu partneritete strategjike me donator dhe vërtet donator, ministria dhe buxheti komunal janë 3 burimet kryesore që mbështesin zhvillimin e bujqësisë. Cilës pika apo fushë, me thonë, i keni dhënë prioritet këtë vit? Po, e thash edhe në fillim që e kemi fillu me ambicje të mëdha sektorin e pentarisë, nga se vërtet në zonën ku sot do të bëhet demonstrimi praktik, gati se s'ka të pa punë. Mendoj që kjo është një parametër për i ka duhet nismi, po pa e lënë anash asnjë sektor, nga se mendojmë se edhe sektori blegtorisë është jashtëzakonisht i rëndësishëm, po edhe sektor tjerë. Kemi bën një investim në infrastrukturën rrugore në mënyrë që qasja të jetë më e lehtë, ta bëjmë sa më profitabile këtë sektor dhe besoj që po punojmë në të gjitha drejtimet. Drejtor, faleminderit shumë që jemi në projektet e ardhshme. Kënaqësia ishte ime, faleminderit shumë. Kaq për sot prej Gjilanit.